Para lajmërimeve të Gramoz Rucit se presidenti Ilir Meta mund të shkarkohet pas pretendimeve se nuk do të një zgjedhjet, lësëju përgjigjet prerë, qeverime me votat të vjedhura nuk do të dekretohet. Me këtë përgjigje në kryetari lësëjis Luarama ka saktësuar edhe njëherë mesajin e metës duke në nënvizuar faktin se koha e zgjedhjeve në presion e kërsnime ka ikur. Pra nda ju nuk e kuptoj qëfar problemi ka Zoti Ruci me këtë përcaktim nëse ka në një skenar për të nëzjerë krye me zgjedhjet të vjedhura apo të manipuluara, kjo pastaj është një problem tjetër, ndaj të cilit do të reagojnë të parët të gjithë qytetarët shqiptarë. Si pas luar ramës, standartet e zgjedive të lira janë ndërkomtare dhe të përcaktuara nga oso be Numri 2 lësë i Lusëi ka akuzuar i linjen për gjuhet i shtrigash nga paniku i mitingu të një ditë më parë. Grupe të njashme me gardistët e kuqë që shkojnë në për institucione, me fotografi në përduar për të larguar nga puna qytetar të lirë vetëm e vetëm sepse kanë qënë të pranishëm dje në mitingun e lëvizjes socialiste për integrim. Punojnë publik për kras të lësëji të kërcenuar nga këto presioner, luan rama i që të sonë duke ju garantuar krikthimi në detyr pas gjedjeve. Të mos kena së një merak sepse më 26 qërëshor të gjithë do të këthehen në vëndet e tyre të punës, në respekt të ligjit. Ndërsa për rastet që shkelin urdhrin e Kryeministrit për pjesmarje në fushat gjatorare të punës, lësë i thot se do të respektoj ligjin.